nga Gurakuqi te Noli, nga Hoxha te Nano. Edi Rama trashgoi Partinë Socialiste dhe shpalli rilindjen e saj. Por, a është i majtë Rama? A është e majtë Partia Socialiste e tij? A është e përfaqësuar e majta shqiptare? Çfarë po ndodh me protestat e studentëve, ambientalistëve dhe të majtës radikale që po lind në Shqipëri? Apo vjen koha e rithemelimit të së majtës? Dritan Hila sjell debatin për të majtën në Arena, të njëjtën ora 21 live në Ora News.